Askur, askur s'ka folë si kjo njëri, thonë në rojtartë, mas i kishin një gju Krishtin. Edhe pa tjetër që këthehen të prekun, kishin shku me bindje tjera, kishin shku me synime tjera për balë Krishtit për me arrestuar, kush e di që me ba, por a i kishte prek thësisht në zamër, sepse më në fund prej Krishtit kishin një dëvërtetën e tyne, kishin kuptu dëvërtetën e tyne, se si i flet Krishti dëvërtetës njërzore, kërkush nuk flet. Si flet ai për njërjun, për jetën, për dashnin, kërkush nuk flet e s'ka për të fola si herë, sepse ai i një në plotësit e tona. Ashtë nërëshe me në gju një orator që flet bukur, ashtë nërëshe me në gju fjallë të bukra, por ashtë nërëshe me në gju dikën që të dëvërtetën, dëvërtetën tonë, atë për cilën ti je jetën, ta në gjojmë Krishtin, që të mona me zbulu dëvërtetën tonë, dëbukrën tonë.